Do të flasim për protestën e studentëve në hapësirën e intervistës, e cila në fakt duhet të thënë se përveç asaj frymës së revoltës dhe zgjimit të të rinjve, pati edhe një tjetër element, një tjetër detaj, i cili spikati më së shumti, dhe ishin pikërisht pankartat dhe memet. Një mënyrë kjo që u përvecuan fakt edhe nga kryeministri për të nisur dialogun me studentët. Dua t'ju uroj mirëseardhjen Olger Trakiplarit, student i arteve, mirëseerdhe, dhe Arbër Kola nga infermieria. Mirëseerdhe. Sot keni realizuar në fakt një tjetër protest që kishte pikërisht në qëndër, memet dhe pankartat. Si u lindi kjo ide? Përse pat arsyshme që ta risillit edhe njerë këtë simbolik? Atëre, si që keni vënë dhe keni transmituar në median tuaj, në bas datës 21 janar, 21 dhjetor, ju kërkojnë ndjes, pati atë pushimin ose që studentët vazhduan të largoheshin sepse morën pushimet, pasi është shumë e mirë kuptueshme duke qenë se ne për këto kërkesa ishim ngritur, për mos pasjet kushtet në konvikte, është shumë e lishme ikja atyre në për shtëpia për festat, dhe rënja e tkurja e pjesëmarrësve të studentëve bëri që neve ta reduktonim protestën tonë në 2 orë, 10 deri në 12, dhe si çdo ditë, ne kemi zgjedhur këtë mënyrë të protestës duke çuar çdo ditë nga një mesazh. Sot ishte një mënyrë, kjo ishte forma më e re e të protestuarit, duke qenë se ishte një ekspozit me pankarta në formë, u përpoqëm që të gjenim gjuhën e vetë zotit kryeministri. To janë pankarta që edhe gjatë ditëve që zhvilluar protesta janë ekspozuar nga trind? Ju e dini shumë mirë që protesta është karakterizuar nga pankartat më të bukura dhe kanë qenë qindra mira pankarta dhe meme që shumë. Ne jemi përpjekur që në këte ekspozit të dalim edhe me disa simbolika, me numrin 9 për 9 kërkesa tona. Si që patë sot, paradite ishin të ekspozuara 9 kavaleta për 9 meme dhe për 9 pankarta. Ndërto, elementi ndarës nga kavaleta në kavalet ishin 9 pankarta të tjera me formatin më të vogël. Kjo ishte forma, duke qënë se ne kemi 18 ditë që vazhdojmë protestojmë dhe kryeministri preferon të mos nga dëgjojë, më u përpoqëm të gjenim këtë formë të re, duke qenë se vetë kryeministri është artist, pra, për të dëgjuar kjo lloj forme. Pra, doni të shumë më pran, kryeministrit artist, se sa kryeministri si të ujtërit. Kjo është gjua, shpresojmë që kjo ekspozit të ketë vlejtur një mënyrë e re për sensibilizimin e qytetarve, që e vizituan, sigurisht e kanë esencën... Ishte qytetar që e vizituan? Pa tjetër, sot ka qenë një nga ato ditët tuaj që mbrë me para lajmëroj këtë njarje. Vetë kryeministri mundi të kalon të përmes ekspozitës? Jo, po ka pas edhe personaj të tjerë publik që kanë ardhe, kanë shijuar shumë ekspozitën, panajirin tonë, edhe ne dhamë dhe një mesaj zotit kryeministri se gjdo pankartë ka një vlerë rreth 20.000 euro dhe ajo do ikë, të gjitha do ikin 81 pankarta që kishim, do ikin, do shumëzon me 20.000 euro dhe do ikin për bugjetin e villës të ti në Sorel, sepse po i bje suvaja, pra ndaj. Pra edhe keni ironizuar paka shumë. Qëfar mesajë donit i përcilnit kryeministrit me këtë formë proteste? Paka shumë, ai zoti kryeministër dha dje një konferencë për shtyp për plotësimin e kërkesave. Unë këtë e shikoj si një tentative e zotit Rama për të përqarë protestën, për të dhënë fund protestës. Ajo që ka bërë dje ishte thjesht një flus sapuni, nuk ishte fare ajo që fa kërkonim, ne kërkojmë veting në drejtësi, veting në qeveri në ratë të parë. Pastaj vetingu që vi... Në kërkesa tuaja kërkoni veting në qeveri? Sigurisht e kërkojmë dhe vetingu në qeveri. Të këcila prej kërkesave? Nëndë kërkesat janë tashmë publike dhe nësë për tyre nuk ka veting në qeveri? Kërkesat, thirjet janë bërë edhe për veting. Ne sigurisht kemi nëndë kërkesa që i kemi. Tek pedagogët do të thosh. Vetingu në arsim është një ndër nëndë kërkesat, por na duhet vetingu në qeveri, sepse vetingu në arsim e ka përdore qeveria, peshku qelbet nga koka,
do ta kapim problemin nga koka, prandaj kërkojmë dhe veting në qeveri. Duke pas veting në qeveri, atëherë kemi sigurisht do të ketë sigurisht do ketë zgjerim të kërkesave. Nëse kryeministri vazhdon me indiferencën e tij, vazhdon me të qenurit. Jo, në fakt nuk ka pasur indiferencë sepse kryeministri ka ndalë me vendime. Ai kërkon vetëm dialog. Ministrave dhe ka plotësuar një pjesë të kërkesave tuaja. Do t'i plotësojë të gjitha. Kryeministri thotë që i kanë plotësuar. Të shfuqizojë ligjin e arsimit të lartë. Atëherë, cilat nga kërkesat që ju keni propozuar nuk është plotësuar? Në radhë të parë, kërkesa më domosdoshme për ne, më vendimarrëse është rrëzimi i ligjit të arsimit të lartë. Ai nuk e ka rrëzuar akoma. Duke lënë akoma në fuqi ligjin e arsimit të lartë, ai vendos aty këtë dojë marionetat e tij, edhe marionetat e qeverisë nuk po merren personalisht me Zotin Kryeministër, marionetat e qeverisë qëndrojnë tek arsimi i lartë dhe çfarë do bëhet pastaj? Do jetë e njëjta katastrofë, e njëjta mizerabë. Kërkesat tuaja kërkoni rrëzimin e ligjit të arsimit të lartë? Sigurisht. Në cilën pjesë të kërkesave është? Në çdo ditë që kemi bërë protestë, kemi bërë thirrje për rrëzimin e ligjit të arsimit të lartë, thirrjet tona, memet tona, pankartat tona, kërkesat tona, ligji i arsimit të lartë ka qenë thelbësori. Ju nuk keni pranuar dialog sepse keni paraqitur 8 kërkesa dhe keni thënë këto janë kushtet tona të panegocueshme. Po, tani janë bërë 9. Edhe për studentët që janë me aftësitë kufizuara. Ai kërkon dialog. Edhe thot në çvend të botës keni parë diçka që nuk zgjidhet me dialog dhe po vini te adoptoj. Unë i them zotit kryeministër, në çvend të botës ke pa një kryeministër si puna jote, që vetëm e shkel popullin shqiptar, vetëm e shtyp popullin shqiptar, edhe atëherë... Çfarë keni parasysh këtu kur thoni e shkel dhe shtyp popullin shqiptar? Sigurisht kapja nga krimi, kapja nga krimi organizuar i qeverisë, po shtyp popullin shqiptar me çdo lloj takse, ai vetëm ngre taksat për popullin dhe ul taksat për arsimin e lartë. Ne e dim shumë mirë, dje ul taksat për biznesin e madh. Dje uli me 7% taksat për biznesin e madh, ndërkohë që thotë nuk kanë para për të plotësuar kërkesat e studentëve. Kërkesat e studentëve janë kërkesat bazë të një Olger, me çfarë nuk bini dakord tek vendimet e Këshillit të Ministrave të propozuara dhe të anonçuara dje në media nga kryeministri? Fakti që kryeministri çdo ditë më shumë përpiqet që të bëj të miratoj disa nga kërkesat tona, kjo na përforcon mendimin që ne jemi në rrugën e drejtë të kërkuarit të kërkesave tona, thjesht qeveria ndoshta ka zgjedhur që të mos të miratoj këto kërkesa në blok, të nënta pikat njerësh dhe të mbyllte këtë lloj proteste. Qeveria pretendon se i ka plotësuar të nënta. Qeveria studentët me mesatarë 9 deri në 10 do të ulet tarifa e tyre me 50%. Të tregoj vetëm për një shembull shumë të thjeshtë. Besoj, e keni ndjekur me vëmendje ne e ndoqëm, ndje nuk patëm dot mundësi, po sot jemi përditësuar mjaftueshëm për gjithçka çfarë ka miratuar zoti kryeministër, por ne e shohim si një mundësi, për shembull, duke qenë se kjo protest mori masivitetin që pati, kjo e thon ndryshe në një vit ne po ja ulim dhe atij që është me pesë ose ngelës do të ketë gjysmë tarife dhe gjithçka tjetër, dhe mbas një viti nuk e dim, kush ban garanci se nuk kthehemi në pikën zero. Sepse, dhe vendimi këshillit ministrave, pse nuk e besojmë, në rast një normaliteti që do të kishte ky vënd, dhe do të kishte një rast suksesin, edhe ndoshta sot do të kishim mbyllur protestën, me atë gjë që ka bërë zoti kryeministër, po pse nuk e mbyllim edhe pse kur ka vendim këshillit ministrave. Shëmblin e ka shumë konkret, pikën e 9 nuk ishim se të ashtonim, për personat me aftësi ndryshe. Ne është me vendim këshillit ministrave. Pse se zbatoj, zoti kryeministër, këtë gjë? Kush më garanton mua se këto të tjera që kanë zjerë me vendim këshillit ministrave do jenë të shkelura po njësaj? Kush më ban garancin që zoti kryeministër gjatë gjithë fjallës të ti, gjatë gjithë këtyre ditve të protestës, ja ka hedhur topin sa ndekte, sa tek njëri tek tjetëri, dhe kur nuk kam bajtur përgjegjësi, për atë gjë që të vjen keq, që ne në 8 pikat e formuluarat të parat, të shtojmë gjatë rrugës një pikë të 9, që vinë vetë studentët e prekur nga ajo, thot, ka një vendim këshillit ministrave, ne me ligj jemi të mbrojtur, po shiko se nga taksat e prindërve tanë, përveç rastit e hallit që ju ka rënë, të paguajnë ato lekët. Kush ja kthen dhe kush mban përgjegjësi për atë? A mbajti njëri përgjegjësi?
Kush do të mbajë përgjegjësi mbas një viti? Mbas ky vendi të shëndet ministra. Ne jemi prerë në bes shumë herë nga kjo histori. Dhe kush na jep garanci që këto nuk janë vetëm teorike? Kur janë planet konkrete? Po si e kërkoni këtë garanci, se garancia kjo është formati që gjen vetë zoti kryeministër, mundet nga qeveria, cilës ju format nisin nga mbajtja e përgjegjësisë, mbajtja e përgjegjësisë atyre gjërave që nuk janë bërë. Si do të ma demonstrojë mua që vendimi i Këshillit të Ministrave do të siguroj që do zbatohet me korrektësi dhe 100%? Kjo gjë nuk më siguron sepse s'ka mbajtur përgjegjësi akoma të parët që kanë shkelur atë, që i kanë rënë qafë studentit. Atje. Dhe këtë gjë nuk më garanton, përveç asaj nuk janë të 9 pikat. Thjesht ai poshton dal nga dalë dhe gjatë rrugës. Çfarë mund bën nga pikat tuaja që e keni vënë re? Ka shumë pika që ai nuk i ka marrë seriozisht. Më thua një, vetëm një pikë. Karta studentit. Nuk është miratuar. Çdo qeveri e ka. Karta e studentit ka vetë ai është thënë shumë herë dhe nuk është zbatuar ku është konkrete. Si do të jetë plani? Ka bërë edhe më përpara transparencë me të tjerët shumë portale, po ato portalet nuk po i shohim më. Edhe ky portali që ka hapur i riu, të njëjtën gjë do të ketë, se nga e njëjta dorë është, nga e njëjta dorë do të përfundojë. Kjo histori është thjesht më shumë transparencë të fondeve tek ky portal që kryeministri ta do të funksionojë. Ku dim ne dhe ku jemi ne ekspertë kësaj pune për ta monitoruar atë gjë. Për sa i përket lajkave që bën zoti kryeministër me dialog dhe me premtime boshe, ne e kemi shumë mirë se kush është ky. Ka bërë premtime, ka bërë dialog edhe për ish për ndjekurit politik. Nuk i ka mbajtur për të ka mbajtur. Ta kalojmë. Jo, ta kalojmë sepse un jo, ti sjellim shembullin shumë konkret me Jelek të Verdh në Francë. Bën dialog ata? Jo. Ai një kryeministër që dëgjon në popullin e vet dhe studentët e vet. Disa prej kërkesave kërkojnë vite. Patjetër, patjetër, patjetër që jemi dhe është miratorë, patjetër ne japim kohën. Tani ne do tregoheshim të padrejtë dhe do ishte një luftë nervash me kryeministrin nëse neve do thoshim që këtë duam në 1 janar dhe i duam lekët në xhepe gjithçka tjetër. Jo, si jemi për këtë. Vetëm sa ta përfundoj. Mund të bëhet një shesh për 2 vite ose mund bëhet. Jo, vetëm dua të një unaz për 2 vite dhe nuk rikonstruktojnë konviktet brenda mandatit. Të marr për mos ta kalojmë. Një vit maksimum i rikonstruktojnë gjitha konviktet. Thjesht të miratoja atë ligj, të shfuqizoj ligjin e asimilatë dhe konkrete. Të them vetëm diçka konkrete. Si mund ta zbatoj ato që zoti kryeministër ka thënë dije në konferencë, kur buxhetin po vetë ai nuk e ktheu. E rrëzoi prap dekretin e kryeministrit, e presidentit, ndërkohë, ku e di unë se s'do lindë abuzimi dhe s'do dali në fund të vitit të ri tjetër të thotë shiko, se unë s'kisha ledhët se buxheti ishte miratuar. Vendimi nëse do të na jepte një sinjal pozitiv, do thoshte do të rishikoj buxhetin dhe me këto kërkesat që u keni, pa tjetër ne japim kohë. Ne jemi shumë mirë kuptushëm, të paktën personalisht dhe grupi që mbështet kauzën e vërtet të studentëve dhe të këtyre kërkesave, jemi shumë mirë kuptushëm. Dhe disa gjëra ne japim të drejtë, por s'kemi pse të bëjmë dialog. Do të vazhdoni me ndryshimin e formës protestës? Jo, në atën 7 janar do të filloj protesta masive. Jo, duat të me mënyrën, si që ishte sot ekspozita, si që kanë qënë për shumë të këmë bazë të kanë mesajë shumë. Pastaj, përsa i përket revoltës e studentëve, nuk jam i sigurt. Gjdo gjë ndodhë në mënyrë spontane, në mënyrë momentale. I të më dy pikat konkrete. Për shumë, deri në datë 7 janar, siç e nisa dhe pak më përpara në fjalën time, që ne kemi zgjedhur këtë 2 orëshin dhe gjithmonë kemi. Në ditën në vazhdim, është paralajmëruar një protestë shumë më masive se sa e vetë studentëve dhe neve presim që ata të marrin hapësirën e tyre dhe të mos t'i pengojmë te kjo gjë dhe nuk duam që të përfshihemi maksimalisht në kuptimin e përzierjes së kauzave, por plani jon i veprimit është do tjetë gjithmonë me këtë lojë mënyre të protestuaj, të dhënit mesaj, kemi disa lojë mesaj që janë planifikuar deri në datën 7, gjithë ditë do të ketë nga një mesaj. Duat ju pyes, do të organizohet një tjetër protest, e shuajtur edhe ajo protesta e memeve nga Gen Seiko është iniciuar, do të merë një pjesë? Ne jemi në shesh, ne ata do të vinë dhe ne do të jetë protesta jo e memeve, po e diasporës dhe gjithë shqiptarëve. Jo, e përmënda Gen Seikon me që njëtë si njëri i memeve. Po, edhe e memeve, gjithmonë ka qenë protesta e memeve. Po, nëse do tjetë masive, do jetë shumë masive, normalë do tjemi aty. Sepse ne kemi protest të pa afat. Kjo do të tëtë që ne jemi aty, ata tjështë do vindë në bashkohen. Mos harrojmë këtu që kjo mos ndërprerje, edhe pse për rast festash, është bërë për një qëllim shumë më madhor. Nuk ishte thjesht për interesa
personale të dikujt apo diçka tjetër. Ne, duke qenë se studentët nga diaspora na mbështeten masivisht virtualisht, neve menduam t'ju jepnim shansin e tyre pa ju prishur punë te studimet e tyre jashtë shtetit që kanë. Ne që po kthehen për festat aty dhe t'ju jepnim hapësirën e tyre për të protestuar dhe ne ja kemi bërë nëpërmjet medias tuaj thirrjen që gjithmonë e jani në shtesh, përdorni të drejtën e fjalës tuaj, të drejtën, sepse ne e kuptojmë që ju jeni dy fishë të revoltuar. Fakti që ju keni marrë një vendim për t'u larguar dhe mos vazhduar studimet këtu do të thotë që ju nuk e keni parë të arsyeshme. Pikrisht në ky lloj arsimi. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe Arbër Kola. Faleminderit juve.